Nëse ne e vendosim Allahun Gjeleshanuhu si qëllim të jetës tonë, knatësinë e ti nëse kemi çdo herë parasysh, dhe angazhohemi maksimalisht që me çdo vepër t'i afrohemi Allahut dhe të largohemi nga rruga e gabuar dhe nga rruga e devijuar, kjo do të ndikon pozitivisht në moralin. Sepse besimi është një gjë e cila e pregadit shpirtin që veprat e mira prej ti të dalin me lehtësi, pa ndonjë angazhim. Se folëm në fillim se morali është diçka që reflektohet lehtë, nuk është diçka që është aktrim apo shtirje, por është një reflektim i gjendjes së brendshme të shpirtit. Prandaj nëse ai shpirt është i bindur në Allahun Xhaleshanu, nëse është shpirt i cili beson drejt në Allahun Xhaleshanu, e kupton se çdo gjë që e vepron ka mundësi të shndrohet në adhurim, me të cilin përfiton nga shpërblimet e Allahu Xhaleshanu, ai njeri do të reflekton moral të mirë dhe kjo do t'i ndihmon. Sepse njeriu i cili ka të rregulluar raportin me Allahun Subhanehu ve Teala, ai i ka të rregulluar edhe raportet mes njerëzit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe kjo është hadith që e kemi cituar, po nuk është problem që edhe një herë ta citojmë. Është hadithi kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë se Allahu Xhaleshanu kur e do një rob, Allahu e do besimtarin, Allahu e do atë që i nështrohet Allahut, Allahu e do atë i cili me bindje i zbaton urdhnat e Allahut subhanahu wa taala. Kur e do e thret Xhibrilin, edhe tha duajeni këtë njeri. Edhe Xhibrili e don. Edhe pastaj i thret Xhibrili banorët e qiellit, edhe thot Allahu e do këtë njeri, edhe Xhebraili e do këtë njeri, dhe ata gjithë e duan këtë njeri. Pastaj thot, pasi që përfundon puna me banorët e qiellit, vjen puna me banorët e tokës, edhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thumma yudau lahu al-qabulu fi al-ard. Pastaj Allahu e bën që ai njeri të jetë i pranueshëm edhe në tokë.